Suedia ka qënë një ndër vëndet më të komentuara për shkakt të trajtimit të qështjes së koronavirusit. Vendi nuk mori as një masi shumë nga fqinjët e tjere Europian që nga mbilja e kufinve derit e kërespektimi distancës. Kudo në vënd, shiko njërës në rrugë, bare dhe kafene, ndërsa fëmijët kanë vijuar normalisht jetën duke shkuar në përshkolla. Vetëm studentët u detyruan të respektojnë distancën në përklasa, pashtu edhe bizneset nga salonet e bukuris derit e kërestorantët kanë vijuar punën normalisht. Të vetë masa që mori qeveria, ishtë ndalimi i vizitave në azilet e të moshuarve që nga një prili, si dhe kufizimi i lëvizjeve të panevojshme. Të gjithë qytetarve ju kërkua mbajtje distancës dhe përgjëjshësis personale. Ministria Suedeze, Shëndecis dhe Qështjive Sociale, tha se vendi saj nuk as një strategi për të kryuar imunitetin e qytetarve si përgjigjën Covid-19. Mendi si pasaj ka një përgjëjshësi, shpëtimin e jetve dhe mbrojtje në shëndetit publik, me një vëmëndje të theksuar të kazilet. Zyrtarët e shëndetit publik shprehen për mediat se koha du të tregoj nëse izolimi apo mos izolimi i Suedis dhe imuniteti njerëzve në përbalje me infekcionin ishin të sukseshme. Si pasyre masat e repta shërben vetëm për të ullur kurbën e infekcioni dhe të vdekshmëris, por kjo nuk do të thotë se virusi do të shduket. Edhe Ministri e Jasht me Suedis tha për The Guardian se është ende shumë herët për të gjykuar qasin e vendit ndaj koronavirusit. Aktualisht, Suedia numëron bi 2.200 viktima dhe rreth 19.000 të infektuar, ose ndryshe 225 viktima për 1 milion banor, shifër më e lartë se vendet fshinja. Shtetet e tjera nordike, të cilat ka një një gjëshmëri kulturore dhe geografike, janë në kontrast të math me Suedin. Finlanda shpalli gjëndje e jash zakonshme, po ashtu edhe Danimarka, Norvegia, por edhe Gjermania, vendet të cilat njoftuan lehtësimin e masave më largë se 10 dit më parë. Edhe pjesa tjetër e Europës, Italia, Spanja dhe Franca, janë vendet të më të prekura. Britania e madhe është e vetëmja në Europë që nuk ka marrë ende në konsiderat heqen e kufizimeve. Vendi numërona aktuali është 21.000 të vdekur nga koronavirusi, dhe më shumë se 157.000 të infektuar. Kreministri Boris Johnson dhe të gjithë qytetarët në Britaninë e madhe mbajtën një minutë heshtje për të përkujtuar të gjithë personelin mjekësor që humbën jetën në vjene partë të luftës ndaj koronavirusit.